Mirë se u gjej të dashur me të emisionit Familja ime në shtëpi tuaja. Faleminderit shumë që çdo të shtunë të gjel jeni bashkë me emisionin ton, bashkë me mysafirët, bashkë me temat tona që ne trajtojmë. Me 15 maj të javës që po lëmë është shënuar Dita e Familjes, një ditë ndërkombëtare kjo që është shënuar në shumë vende, duke mos anashkaluar edhe Kosovën. Pikërisht sot do t'i kushtojmë tërësisht emisionin kësaj teme, rëndësisë së familjes, rolit të familjes në përgjithësi. Për të folur për këtë temë, të ftuar sot në studio kemi Donjeta Kelmendi, është drejtoreshe ekzekutive në koalicionin e organizatave mbrojtëse të fëmijëve, Burim Behluli, drejtor për zhvillim të programeve në sos fshatrat e fëmijëve dhe Vebi Mujku nga Qendra për Punë Sociale. Padyshim që nuk mungojnë materiale që sjellin koleget e mia Agnesa Demaj dhe Majlinda Lapashtica. Por fillimisht para se të ndjekim bisedën me të ftuarit tanë, tashmë jeni mësuar që është rubrika e këshillave, një rubrikë që tash e disa javë, por na vjen nga ndihma e parë së bashku me doktoreshën Sanie Sekiraqa. Përshëndetje, jemi në rubrikën Këshilla të emisionit Familja ime. Sot do të flasim për kollën. Kolla është një reakcion shumë i shpesh të fëmija. Shpesh ndodhë që nonat ose baballarët, gjithsesi prindrit, të i dërgojnë fëmijët te pediatri ose te doktori vetëm se e ka kollën. Për me ditë se a duhet të trajtohet nga profesionisti shëndetësor një fëmijë me kollë, duhet dihet së pari llojet e kollit. Kolli mund të jetë me këlbaz, mund të jetë i thatë, mund të jetë koll astmatik, mund të jetë pseudokrop dhe të jetë kolli bebave. Kolli thatë paraqitet për shkak të një irritimi mekanik edemës së rrugëve të frymëmarrjes, e cila ka ndodhur për shkak të ndryshimit në ambient. Kolli me këlbaz gjithmonë është koll i cili është i përcjellur me infekcion bakterial. Pseudokrupi është një gjendje më alarmante e kollit dhe kolli bebave karakterizohet me atë se bebat nuk kanë refleks të shitjes ose të fryrjes së hundëve, prandaj gjithë sekrecioni nga hundët kalon në rrugët e frymëmarrjes dhe ngacmon kollin. Në këtë mënyrë beba e largon sekretin cili nga hund ka kaluar në rrugët e frymëmarrjes. Një koll i cili nuk është permanent, nuk prish gjumin, nuk prish rahatin e fëmijës, nuk është për të shqetësuar. Ekzistojnë preparate natyrale të cilat ndihmojnë në qetësimin e kollës. Gjithmonë është menduar se kolla qetësohet nëse fëmijës i jepet me pi lëngje çaj ose çajra të ngrohta. Për shkak se kolli, si thash edhe më parë, shkaktohet për shkak të ngushtimit të rrugëve të frymëmarrjes dhe irritimit të tyre, atëherë vetvetiu duhet të kuptohet se nuk duhet të jepet preparate të ngrohta. Gjithmonë duhet të jepen preparate të ftofta, ujë i ftoftë, duhet qitet lecka të ftofta në fyt, ajri të mos jetë i nxehtë. Mundësisht fëmijat kur flen me dritare të hapur, nëse kolli është shumë i fortë, atëherë fëmija duhet të vishet mirë, të vendoset kapela dhe të qitet në ambient të pastër. Nëse kolli preziston dhe përcillet me temperaturë, me këlbazë të vazhdueshme, atëherë duhet të konsultohet profesionisti shëndetësor për me po se është defekti vetëm në rrugët e sipërme të frymëmarrjes apo kemi të bëjmë me një infekcion të rrugëve të poshtme të frymëmarrjes që mund të komplikohet dhe të na shkaktojë pasoja më të mëdha. Kjo ishte këshilla jonë për sot, shihemi në emisionin e ardhshëm. Jemi prapë në studio, kemi parë së bashku rubrikën tonë të këshillave, e cila po na përcjell tash disa javë me rubrikën më të re që kemi filluar për ndihmën e parë, një rubrikë që keni kërkuar çmotit të gjithë shikuesit, unë besoj që po i dëgjoni, po i shikoni dhe po i mbani mend, sepse të gjithë mund të ndodhemi në situata ku ka nevojë dikush për neve. Reagimi jon është i mos e nevojshëm shpesh, kështu që po marrim këshilla se si të reagojmë në situata të tilla. Por e paralajmërova në fillim që do të flasim për ditën e familjes. Me 15 maj është shënuar Dita e Familjes edhe në Kosovë, siç është shënuar edhe në vende të tjera, dhe pikërisht për këtë temë sot do të flasim dhe do të ndajmë gjithë minutazhin e emisionit me gjithë mysafirët që i paralajmërova. Mirë se erdhën në studio. Faleminderit shumë për kohën që keni gjetë. Zotri Mujku, po filloj me juve. Dita e Familjes nënkupton shumë çka si term, po çka saktësisht pse shënohet Dita e Familjes, çka nënkuptojmë me Ditën e Familjes?
Fillimisht faleminderit për ftesën, se zakonisht ne jemi ata të cilët mundohemi të ofrojmë shërbime për familjet në Kosovë dhe të ju dalim në ndihmë sa herë që ka nevojë. Dita e familjes është një datë e cila është e caktuar kështu 15 maj, një ditë ndërkombëtare e familjes, mirë po unë mendoj se dita e familjes duhet të jetë çdo ditë. Ndoshta kisha fillu pak për perspektivës se institucionet prej nga edhe prej qendrës për punë sociale në Prishtinë dhe me pas me çka po përballemi. Ndoshta pyetja e parë që do të ishte ngritur se çka po ndodh me familjet në Kosovë, gjithsesi ndoshta po ndana në Prishtinë. Jem të ballafaqur me një gamë të madhe apo me një spektër të madh të problemeve brenda familjes, saqë në ardhmë në situatë mendojmë se familjet në Kosovë definitivisht janë të shkuar drejt një mos thojmë një shkapërderdhje, po drejt një mos respektit, sepse numri madh i shkurrëzimeve me të cilat po përballemi, numri madh i viktimave të dhunës familje, numri madh i viktimave të trafikimit të përfshirë, të mitur, të rritur në këto raste, në prostitucion, në krime seksuale, numri madh i keqtrajtimit të fëmijëve, braktisje të fëmijëve, delinkuent mitur, një numër shumë i madh, përdoru substancave narkotike që është në ngritje enorme. Kohët e fundit kena braktisje të shkollas, kena një numër të madh të fëmijëve në situatë rrugës, kem të moshuar pa përkujdesje, kem persona me shregullime mendore të cilët mbredhin rrugëve të qytetit, pra krejt këto janë si pasojë e një shregullimit familjar. Për çka na me të vërtetë duhet të jemi të gjithë shqetësues dhe të mendojmë se ku po shkojnë familjet shqiptare, ku po shkojnë familjet kosovare. Nëse vetëm prezantoj disa statistika të shkurta. Në vitin 2013 diku kemi pas në Prishtinë rreth 2000 raste, 2000 lanë të hapura të natyrave të ndryshme të familjeve që ka qenë një numër shumë i madh dhe kemi menduar se do ta zbusim këtë numër. Në vitin 2017 kemi përfunduar me 3020 raste, që do të thotë se për çdo vjet rreth 20% po shtohet numri i rasteve i familjeve me probleme të natyrës sociale. Ku janë të përfshim qoftë fëmija, qoftë gratë, qoftë të moshurit, pra natyrave ndryshme që janë të përfshim familjet. Dhe nëse marrim prej një tërësie prej 50.000 familjeve themi që i ka komuna e Prishtinës, dhe diku për 5 vite kanë përfshim rreth 12.000 familjet në raste ndryshme, vetëm në qendër për punë sociale atëherë për të kalon numrin prej 20% të familjeve që kanë probleme. Pra po folëm vetëm për familjet të cilat paraqiten në qendër për punë sociale. E sa është edhe numri i familjeve të cilat nuk paraqiten. Pra unë konsideroj që këtë ditë e familjes të shënohet me fushata ndryshme vetëdijsuese dhe të punojmë brenda familjes të gjithë bashkë në mënyrë që ta ruajmë, sepse çdo herë nismi prej asaj thënies që qysh është familja shëndosh, shteti shëndosh, shtëpia shëndosh, shteti shëndosh, pra edhe ne duhet punojmë pak më shumë, mirë po jo vetëm me disa emisione ose me disa fjalë, mirë po të jemi me të vërtetë edhe në praktikë të treguemi. Një institucionet të ndryshme, organizatat të ndryshme po punojnë shumë gjithmonë në promovimin edhe rëndësinë e rolit familjes, e ndërtohet është edhe që bëjnë aktivitete të shumta gjatë gjithë vitit, jo duke konsideruar vetëm një ditë në vit si aktivitet kryesor, është edhe konfi edhe sot fshatrat të cilët janë shumë aktiv sa i përket kësaj çështje. Burim sot fshatin ne kemi si emision kemi shumë bashkëpunim, vetëm si ideja se ata bëjnë shumë në promovimin e të drejtave qoftë familjes apo dhe kategorive të ndryshme. Çka saktësisht këtë vit sot fshatrat kanë lobuar më shumë? Faleminderit për ftesën. Ashtu që dini, sot fshatrat e fëmijëve në ofron përkujtese për fëmijët pa përkujtes prindor. Na shpesh me krenari e thonë që na jena familja më e madhe në Kosovë, edhe si çdo vit tjetër dhe këtë vit, sot fshatrat e fëmijëve kushtojnë rëndësi të veçantë ditës ndërkombëtare të familjes. Ashtu si e tha dhe Vebio, domethënë fokusi është që ta festojmë ditën e familjes çdo ditë tjetër son, po me çdo ditë ndërkombëtare edhe si vjet, domethënë si herave tjera, sot fshatrat e fëmijëve jep një rëndësi të veçantë edhe këtë vit, domethënë ashtu si viteve tjera ku tematika ka qenë ndryshme për çdo vit, këtë vit e kemi vendosur që edhe kemi festuar që tema të jetë familja dhe gjithë përfshirja në shoqëri. Domethënë fokusi me qenë që rreth familjes edhe rreth shërbimeve të integruara në shoqëri, edhe ashtu ky vit është planifikuar që këtë ditë të festohet në dy forma, domethënë kemi programin manifestimin e zakonshëm që bëjmë mbrana objektit të sot fshatit,
ajo që kemi bërë si vjetë bonus, në bashkëpunim me koalicionin e organizatave për mbrojtje të fëmijëve, në bashkëpunim edhe me UNICEF-in, organizatat e tjera që jenë pjesë e Konfit, Astrën, Teredizomin, OFAP-in, në më thënë kemi organizu edhe një seri diskutimesh rreth ligjit familjes, me që ka li nevoja për më bëha ta për një të besej që do i thot detajet më shumë. Mirë po ajo që ka unë i kësha përmend që si vjesë si sos fshatrat në pjesën e parë të festimit kësaj dite, do më thonë kemi organizu 3 punëtori ndryshme, ku fokusi këtyne punëtorive ka qenë në roli i familjes në përkraje të fëmijëve në shkollim edhe edukim. Do më thonë kemi organizu punëtorinë e cila ka qenë me bashkëpunëtorë dhe partnerët tanë, edhe DK-at edhe që edhe për punë sociale. Mëndej kemi organizu edhe punëtorinë tjetër, ku ka të bëj me shërbimet psikosociale, do më thonë cilat janë qëto shërbime si janë të integruar në shoqëri, si familja mundet të mjë qasë atyre. Po ashtu, në lidhje edhe me temen që kemi pas si vetë, kemi organizu në punëtori tjetër e cila ka të bëj, do më thënën me rolin e komunitetit dhe përkraje e familjes. Do më thënë sa komuniteti ka mundësi edhe mekanizma me përkra një familje kur aja ka nevoj për komunitetin. Do më thënë këto 3 punëtori në organizu me akter dhe bashkëpunëtorë ndryshëm. E kuptohet manifestimi është ba edhe me grupin e artistëve të fëmijëve tanë, do më thonë ka qenë edhe prezentimi i orës të baletit, edhe recitimi poezive. Do më përgjithësi, kjo është një pjesë e manifestimit që ne e bajmë në gjajshëm çdo vit. Po. Kur e festojmë ditën ndërkombëtare familjes. Po. Do njëtë me që njifeni për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve dhe fëmijët i keni gjithmonë në fokus, në këtë rast fëmijët janë pjesë e familjes, sepse ata përbëjnë familjen. E tha dhe zotri Mujko një shqetësim, i cili po ndodh vazhdimisht ndër vite. Konfi si e sheh familjen në Kosovë? Fillimisht desha pikërisht të ndaljem. Koalicioni ka 27 organizata jo qeveritare që punojnë në fushën e mbrojtjes së fëmijëve, dhe një pjesë e tyre ose pjesa më e madhe e tyre punojnë në fuqizimin e familjes, në promovimin e vlerave të familjes, në fuqizimin ose ngritjen e shkatësive të prindërve për mirëritjen e fëmijëve, përmes programeve të ndryshme, ofrimit të shërbimeve të ndryshme, përmes promovimit edhe të disiplinës pozitive në mirëritjen ose edukimin e fëmijëve, siç është shembull organizata Save the Children, bashkë me partnerët e saj, organizata për fëmijët pa përkujdes prindëror, aksioni për nëna dhe fëmijë, cilat janë poshtë organizata antare të koalicionit. Pjesa tjetër organizatave që merren me fuqizimin e familjes, siç është edhe sos fshatrat e fëmijëve, që është edhe pranishëm këtu, apo dhe organizatat e tjera. Krahas kësaj, kemi organizatat e cilat punojnë në mbrojtjen faktikisht të fëmijëve ose dhe promovimin e formave alternative të mbrojtjes për fëmijët pa përkujdes prindëror, sepse ne konsiderojmë që familje nuk do të konsiderohet vetëm familja e ngushtë siç jemi mësuar ta themi, ose familja biologjike, por edhe familja e gjerë, pastaj edhe familja strehuese, sosnana, domethënë gjitha ato të cilat ofrojnë një ambient të ngrohtë për fëmijët familjar, domethënë për fëmijët të cilët janë në nevojë dhe pa përkujdes prindëror. Në anën tjetër, si koalicion, meqense ne punojmë në nivel të politikave, ndryshimit të legjislacionit, avokimit e gjitha këto për mbrojtjen e fëmijëve, aktualisht bashkë me organizatat antare, duke përfshirë sos fshatrat e fëmijëve dhe organizatat e cilat edhe i përmend edhe burimi, jemi duke punuar në konsultime, në mbajtjen e konsultimeve me shoqërinë civile, sa i përket nevojës për plotësim ndryshimin e ligjit të familjes. Pse kjo, siç dihet ligji i familjes është bërë, domethënë nga viti 2004 dhe nuk ka psuar ndonjë ndryshim, domethënë prej kur ka hyrë në fuqi, ndërkohë që rrethanat kanë ndryshuar, format e mbrojtjes alternative, sidomos për fëmijët pa përkujdes prindëror, kanë ndryshuar, kështu që ne peshojmë shumë të nevojshme reflektimin e këtyre ndryshimeve, reflektimin e këtyre prurjeve të reja ose politikave të reja, të cilat vetëse dhe po ndodhin në praktik, të i bëhen pjesë e legjislacionit dhe një farë mënyre të avancohet legjislacioni, duke përfshirë këto forma të mbrojtjes, siç është adoptimi, e cila dihet që domethënë është formë e përhershme afatgjate, domethënë për fëmijët pa përkujdes prindëror, pastaj strehimi familjar, strehimi rezidencial, dhe jemi duke propozuar edhe disa forma të reja, të cilat nuk janë në ligj të familjes, por që ne e shohim se shumë të rëndësishme që të bëhen pjesë
e ligjit të familjes. Konsultimet jemi duke mbajtur në vazhdimsi me gjitha institucionet relevante duke përfshirë qendrat për punë sociale, gjykatat, pastaj ministrinë e drejtësisë, ministrinë e punës dhe mirëqenies sociale. Jemi duke bërë pra konsultime publike nga këndvështrimi i shoqërisë civile dhe duke bërë propozimet dhe rekomandimet se çfarë duhet të ose çfarë duhet të jetë pjesë e plotësim ndryshimeve në ligjin e familjes sa i përket mbrojtjes së fëmijëve. Sepse ju shihni se ka shumë mangësi aty. Ka mangësi, domethënë ka mangësi me vetë faktin që është një ligj i cili siç e ceka është domethënë kogja ka vite domethënë i cili ka hyrë në fuqi dhe nuk janë bërë plotësi ndryshime në të. Kjo nuk do të thotë që patjetër është dashur të bën ose duhet të bëhen plotësi ndryshime në ligje shpesh që jemi mësuar domethënë në Kosovë të bëjmë, mirë po sa i përket vërtet këtij ligjit të familjes dhe formave të mbrojtjes ka pasur ndryshime, domethënë ka prurje të reja, ka politika të reja, ka forma të reja alternative të cilat janë bërë në shtetet e tjera dhe politikat e BE-s faktikisht i udhëzojnë ato ndryshime, kështu që ne mendojmë që patjetër duhet që të jenë pjesë e ligjit të familjes. Një nëse mund ta përmendi, për shembull, është një praktikë tashmë domethënë në Kosovë, për shembull sa i përket procedurave të adoptimit, që ka një kohëzgjatje më të gjatë sa i përket procedurave në krahasim me shtetet e tjera, duke përfshirë edhe shtetet e rajonit, por mos flasim edhe shtetet perëndimore. Dhe në ligjin aktual nuk kemi afate ligjore se sa duhet të zgjatësh procedura, domethënë e adoptimit. Kemi afate ligjore sa i përket dhënies së deklaratës nga nëna, domethënë kur jepet deklarata 8 javë pasi që të lind fëmia, deklarata pëlqimit për braktisje, por nuk kemi afate të tjera se sa duhet të jetë afati shembull për zgjidhjen e statusit të fëmijës dhe për që një fëmijë të shkojë domethënë në adoptim. Nëse marrim praktikat e shteteve të tjera, ne hiç më lart se para 2-3 javë ishim edhe në Sofje që pam edhe modelet atje dhe nuk është që Bullgaria domethënë ka një sistem ndoshta shumë të avancuar, mirë po në krahasim me Kosovës, Kosovën kanë ecur përpara, sidomos sa i përket disa formave të mbrojtjes së fëmijëve dhe pam që mbi 90% të rasteve, pothuajse 99% të rasteve shkonin në adoptim, domethënë deri në muajin e 4 faktikisht të lindjes së fëmijës, nga 2 muaj deri në 4 muaj. Sigurisht pasi që bëheshin të gjitha tentativat që fillimisht të bëjë ribashkimi me nanën biologjike dhe domethënë babain me familjen biologjike, por kur kjo nuk ishte e mundur, atëherë pavonesë domethënë zhvilloheshin procedurat, sepse procedurat e gjata sigurisht që janë në dëm të fëmijës. Para se me vazhdu pikërisht për këtë temë që hape, sepse patjetër që do ndalemi, që mos t'i lëm anash pak me që i përmendje dhe burimi disa prej aktiviteteve që kanë shënuar 15 majin. Melinda i ka përcjell ato. Ne kemi përcjell disa nga aktivitetet që janë shëruar pikërisht me 15 majin ditën ndërkombëtare të familjes. Ato aktivitete kanë përgatitur sos fshatrat e fëmijëve, po ashtu edhe konfe, për me pa një përmbledhje të këtyre aktiviteteve shohim historien. Sos fshatrat e Kosovës edhe këtë vit shënuan 15 majin, ditën e familjes me një sër aktivitetesh. Si çdo vit do të thotë 15 maj në nivel ndërkombëtar si dita ndërkombëtare e familjes festohet tashmë disa vite në sos fshatin e fëmijëve. Organizimet tashmë janë bërë shkatësi shumë e shpeshtë të punëtorëve dhe është ditë shumë e veçantë për ne që t'jap kënaqësi me të vërtetë në një mënyrë mi promovu edhe shërbimet tona, po edhe t'i promovojmë edhe prindët edhe fëmijët që për arsye të ndryshme humbin kujdesin prindror. Punëtorit me tema të ndryshme mbi rolin e familjes ishin pjesa kryesore e aktiviteteve. Përveç programit artistik që është shfaq nga fëmijët e sosit, këngë dhe përkushtime të ndryshme për ditën e familjes, janë 3 punëtori tematike
Dhe ju kemi përgjigje dhe temës globale, në nivel global që diskutohet familje dhe shoqëri gjithë përfshirëse. Do të këto do t'jenë edhe temat që do t'i diskutojmë një javë në vazhdim. Meqense se sot në njërën punëtori flitet për rolin e familjes në përkraje të fëmijëve në arsim. Sigurisht që ka nevojë të marrin informata se cilat janë ato format për krahjes, ku mund t'i marrin. Shpeshherë familjet nuk i kanë informatat e caktuara edhe mbesin ndoshta pa i marrë qoftë si familje, qoftë si fëmijë. Punëtoria tjetër ka të bëjë rreth shërbimeve psikosociale që familjet mund t'i marrin, qoftë në komunitet ose nga programet tona. Do thotë ka shumë shërbime të tilla që me të vërtetë ndryshojnë jetën e fëmijëve dhe familjes përgjithësi. Ndikojnë në forcimin e tyre edhe si prind që t'i promovojnë shkatësitë e tyre prindrore, të arrisin përgjegjësinë për kujdes familje, po anën tjetër edhe i përkrajnë fëmijët që me të vërtetë me qenë të shëndetshëm, të mirëqenë edhe të lumtur në familje, me qenë se është e drejta e tyre primare. Edhe punëtoria e tretë ka të bëjë me rolin e komunitetit në përkrajit familjeve. Do thotë shoqëria jonë me të vërtetë ka nevojë mu përkrah edhe prej njerëzve që na jetojmë afër tyre, si shkollat, bibliotekat, komuniteti, lagja. Do thotë ka shumë shërbime që nuk do thotë të mirën vetëm në aspekt psikosocial, po edhe në aspekt të komunitetit. Kësaj dite rëndësi të veçantë i kushtoi edhe klubi Bënu Burr. Ata me rastin e ditës së familjes kanë hapur ekspozitën me foto të baballarëve në rolin e edukimit dhe kujdesit për fëmijët e tyre. E këtë po e mirëpresin edhe gratë. Pavarësisht se ne jemi super nëna apo super babai, do të jetë gjithmonë i dukshëm, familja gjithmonë do të jetë në përfshirje të dy prindërve. Në këtë ditë si gjithmonë, as këtë vit nuk munguan as koalicioni i organizatave për të drejtën e fëmijëve, të cilët organizuan një tryezë rumbullakët për të sjellë qëndrimet e akterëve kyç lidhur me nevojën për rishikimin e kapitujve që adresojnë mbrojtjen e fëmijëve në kuadër të ligjit të familjes. Jemi prapë bashkë, kemi ndjekur materialin disa prej aktiviteteve, vlen me theksu që jo vetëm këto që ne kemi transmetuar kanë ndodhur për të shënuar rëndësinë dhe rolin e familjes pikërisht në ditën ndërkombëtare të familjes, ka pas edhe organizata të tjera që kanë organizuar, një ndër to ka qenë edhe klubi Bënu Burr që bën shumë për promovimin e drejtave të femrave në përgjithësi, rolin e femrave, po në këtë rast edhe për promovimin dhe rëndësinë e familjes dhe të tjera raste. Mirë po kthehemi aty ku mbetëm me Donjetën. Donjeta filloi një temë shumë të rëndësishme për të diskutuar, që është një pjesë e përditshmërisë tonë me që i po flasim për rëndësinë e familjes dhe është ligji ai i cili është ka hyrë fuqi në vitin 2004, siç e tha Donjeta, dhe nuk ka ndonjë ndryshim. Zotri Mujku, sa ka nevojë ky ligj të rishikohet dhe të plotësohet? Në qenë se kam qenë pjesë e disa grupeve punuese, ndoshta personalisht i kam dikun afër 100 komenteve në nenet të ndryshëm dhe në kapitujt të ndryshëm, vetë fakti dëshmon që me të vërtetë ky ligj ka nevojë për një rishikim, për një ndryshim plotësim. Mirë, po nuk është i vetmi ligj, sepse ky ligj do ndikon drejt për drejt edhe në ligje të tjera, siç është ligji i shërbimeve sociale familjare, te ligji kundër dhunës familje dhe ligje të tjera përcjellëse, si dhe udhëzimet administrative të cilat janë derivat i këtij ligji. Njëkohësisht ne kemi pasur se çfarë po ndodhet me ligjin për mbrojtjen e fëmijëve, një ligj i cili veç 5-6 vite po kalon në përdyrë të ndryshme dhe ende nuk po arrin ta shoh dritën e vet. Një shqetësim më i madh i cili është për mua nuk është vetëm pjesa e legjislacionit, sepse shumë herë kam thënë dhe do të vazhdoj ta përsëris që ne si Kosovë jemi shampion me ligje, kemi aq shumë ligje, shumë legjislacion, që shpesh ligji me ligj bën kundërshtim mes vete. Pra kemi nevojë për një thjeshtësim të ligjeve pak që me qenë sa më të qarta edhe të jenë të kohës, sepse një ligj i 2004 të vitin 2018 me të vërtetë nuk i përmbush këto kriteret, sepse gjërat po evaluojnë për çdo ditë edhe po ndryshojnë, kështu që ne kemi pasur domosdoshmërinë tonë. Shqetësim pak më i madh, i cili është për qendrat për punë sociale, konkretisht është mungesa e
investimeve në qendrat për punë sociale dhe në institucionet të cilat do ta zbatojnë ligjin. Sepse ne në nivelin vertikal kemi bërë ligjet bukura, ligjet mira, kemi zhvilluar bazat dhanave, kemi zhvilluar gjithçka në aspektin e politikave sociale e legjislacionit, po kur vim deri tek niveli i implementimit të këtyre ligjeve aty dështojmë. Për shkak se as ministrit relevante, as kryeministria, as komunat nuk dojnë mjete për ofrim të shërbimeve të drejtë për drejta, si për fëmijën, si për familjen, si për rastet të cilat janë në gjendje të nevojë sociale. Edhe kemi sot qendra për punë sociale të cilat të vazhdojnë të punojnë pa një statut, nuk e ka një statut, e mos folë për një rregullore të mbrëmshme, e cila është domosdoshmëri e kohës ta ketë secili institucion dhe qendrat për punë sociale nuk e kanë as rregulloren e mbrëmshme. Unë shumë herë më thonë që në qoftë se i kena të fuqizuar me qendrat për punë sociale dhe organizatat jo qeveritare të cilat janë kontraktuese të këtyre shërbimeve, me të vërtetë shteti do duke keq ndryshe. Sepse shumë prej problemeve të cilat i shohim në rrugë, të cilat përballemi në familje, nuk do t'i kishim. Mirë po, ne prapë po vazhdojmë të investojmë sa më shumë trajnime, legjislacion këto. Është një shqetësim tjetër të draftimi edhe të ndryshim plotësimi i ligjeve, sepse shumë herë grupet punuese të cilat formohen pikërisht për shkrimin e këtyre ligjeve dhe për ndryshimin janë grupe punuese të cilat nuk mirën drejt për drejt me praktikën. Dhe derisa mos të kesh persona të cilat janë të atakum në praktikë, drejt për drejt në implementimin e këtyre ligjeve dhe të paraqesin cilat janë problemet e tyre, atëherë shumë gjëra po shkruhen ose po përkthehen prej legjislacionit të huaj dhe ato nuk po gjejnë zbatim. Prandaj unë jam udhëtari asaj që të kemi diçka ligje burimore të shkruan, cilat janë nevojat e shoqërisë tonë, normal duke mos i na shkaluar edhe direktivat e BE-s apo deklaratat e ndryshme Stambollit apo cilat janë në fuqi sepse ne nuk mundna me dal prej atyre kornizave. Nuk po të kemi ligje sa më burimore dhe funksionale, edhe të shkojmë në trend me kohën, sepse ajo është ligj, mund të rishiku, mund ndryshuar plotësisht çdo 3-4 vite nëse ka nevojë. Unë jam po ashtu për krahas i madh i këtyre grupeve punuese që të bëjmë ndryshime dhe të shkurtojmë disa afate, të ndryshojmë sidomos edhe të procedurat e adoptimit, po edhe të mbrojtja e nanave vetushqyese. Dhe ka shumë pika të cilat me vërtet mundna mi diskutuar edhe këtë emision po edhe pastaj. Po. Në rast se vije deri të ndryshimi i ligjit të familjes, bartëse do t'jetë Ministria e Drejtësisë. Të thonë ajo është bartësja kryesore. Përderisa ata janë Ministria e Drejtësisë është duke punuar edhe në kodin civil, dhe ne akoma nuk e kemi informacionin e saktë se në qoftë se edhe pjesa familjare do të futet në kuadër të kodit civil, apo do t'jetë pjesë ndryshimet në ndodhin më vonë në ligjin e familjes. Megjithatë, të më tonë ne jemi përgatitur dhe pikërisht lidhur me këtë të më tonë që tha edhe Vebio, që pikërisht edhe kjo është arsyeja pse po mbajnë domethënë konsultime publike faktikisht me shoqërinë civile, me institucionet, me njerëzit e praktikës, me organizatat tona anëtare të cilat janë ofruese të shërbimeve për fëmijët pa përkujdes prindëror, në mënyrë që të sjellim rekomandime dhe një produkt vërtet mirë që në momentin kur të bëhet plotësim ndryshimi ku bartëse është Ministria e Drejtësisë, rekomandimet tona të futen në kuadër të grupeve punuese, sepse grupet punuese sigurisht janë grupet punuese që bëhen nga Ministria e Drejtësisë. Domethënë vetëm këto deshtat që ta bëjtë kjo. Është sot fshatrat janë pikërisht familja e madhe, siç e tha vetë burimi, që shpesh penalizohen gjatë veprimtarisë së tyre për shkak të mungesave të tilla që janë në ligj, me siguri. Më lidh me pyetjen tane se për vazhdim atë plotësimin që veç nisi Vebio. Ideja na si organizatë qeveritare me u marrë me këta që nuk është nështë natyre jone e drejt për drejt, kemi marrë për shkak pikërisht nevojës si me pas ndryshime. Nëse me marrëm ligjin e familjes në tënësi, unë kësha me qysh si një ligj të pazakon, se nuk është edhe i shkruar sikur ligjet e tjera, që po dhe që është shkruar ka disa mangësit cilat nuk përkojnë mes veti. Fokusi jonë si shoqëri civile, tash po flas si sos fshatat e fëmijëve, konfe dhe organizata tjera që kemi nisë këtë iniciativë, ka të bëjmë më shumë vetëm me një kapitull, nëse më me thujt, vetëm me një pjesë këtij ligji, e që është më shumë pjesa e mbrojtjes sociale për fëmijët ose format e kujdesit alternativ ose format e përkujdesit të reja. Për shembull, ne kemi një rast praktik në Kosovë fatkeqësisht që fëmijët pa përkujdese prindore, kur të moshin moshën 18 vjeçare, pavarësisht në cilën do formë të kujdesit kanë qenë diçtash, ose kanë qenë strehim familjar, ose nëse kanë qenë në formë tjetër të përkujdesis, mas mos është 18 vjeçare, ata nuk marrin
asnjë lloj pagese. Domethënë ligji nuk parashen ndonjë formë të përkrahjes shtetërore. Edhe na, domethënë si shoqëri civile kemi marrë këtë iniciativë që dojmë me propozu një ligj, që domethënë me hini një formë përkujdeses, një aftercare që quhet, që edhe mas moshës 18 vjeçare, domethënë më përkrah çaj fëmijë pavarësisht a ka qenë çfarëdo forme të kujdesit alternativ deri atëherë. Nëse e merr për shembull praktikat në Gjermani, në Austri, edhe nëse je familje biologjike prind, edhe një i ri i cili ka moshën 18 vjeçare dhe do me studiu, nëse prindi nuk do me përkra, atëherë shteti e detyron prindin që disa ta kryjnë fakultetin, edhe deri në moshën 26-27 vjeçare me përkra financiarisht. Kuptohet kjo që po këshyrum na me sugjeru, si shoqëri civile, me kam pjesë e ligjit të ri të familjes, mund me tinglu ambicioze, se ka shumë implikime, që thënë edhe VBio do më thënë rand par i rok, si ligji familje, vetëm që e pjesë me cilin ne jemi të punu, i rok edhe një 5-6, minimum i 5-6 ligje tjera ma ndryshu, ligje për shërbime sociale, ligje për njohjet profesioneve, ligje në financave, do më thënë shumë ligje se ka edhe një kosto financiare, kjo që po propozojmë. Do më thënë, na pashtë po si sos jemi të interesum që edhe profesionin e sos nanës, ose edhe në tardhme në profesionin e prindve strehus, me u njoftë si profesion, do më thonë me u njoftë si kur shtazh i punë, se qaj prind strehus, do më thonë përveç që në ditë sotit një farforme e banë njërë vullnetare, se nuk merë ndo një përkraje financiare për shtetit, na po dojmë që edhe që ata në tarë me shteti me përkra qatë prind strehus, do më thonë mja një si kur punë cilën është të ba. Do më thonë, këtë qëto si me thonë, zbrasira që i ka ligji, i kanë shkaktu probleme jo vetëm sos shfata të fëmijëve, po dhe organizatë tjera, po dhe që tha VBio dhe QPS-s, dhe më thonë, shpesh një gjahë cila nuk ka qenë para pa me ligjë, ta qetë ty barierën që nuk mund është me kërku asë një financim shtesë. Do të veç pak me lidhë me burimin, sepse prej keni temë shumë provokuse për këtë punëtorë social të cilët e përcjellën edhe këtë emision. Ne kemi një ligj pikërisht mbi profesionit i cili që 3 vite është i nënshkruar, është në fuqi, edhe aty pika 14 e parashe profesionin punëtor social. Edhe të gjithë punëtorët në qendra për punë sociale sot që punojnë janë me një titull zyrtar të shërbimeve sociale, të cilët janë punëtor administrativ o teknik mund ta quajmë ashtu. Ata kryejnë një punë profesionale, e ka një licencë, e cila licencë është ka një titull ofruesi shërbimeve sociale profesionale. Dhe nuk njihen si profesionist, por derisa punëtor social sot thirrën në gjykata, përpilojnë anamneza sociale, dhanë mendime profesionale për besim fëmijën, nxjerrin vendime të ndryshme, pra një punëtor social profesional, ligji nuk e njeh, dhe ata njihen si në punë civil, zyrtar civil, për shkak se nëse kalojnë si profesion, edhe do të ngritet tretmani i tyre pak më mirë, edhe pagesa sepse janë më të papaguarit tash për tash në shoqërinë kosovare, e kanë rrezikshmërinë më të lartë dhe sot asnjë punëtor social nuk paguhet rrezikshmëria, nuk paguhen asnjë benefit përveç asaj pagës që është e limituar me kurse tjetër. Prandaj edhe ato që përmendën ne do të nxjerrim ligje të bukura, do të shkruajmë atje, do të nënshkruaj dikush, por kurkush nuk do të bën një follow-up të aty në ligje me pas apo implementuan apo jo. Edhe kjo është një prej shqetësimeve të gjithë punëtorëve social në takimet e fundit, që të kalojmë sa më parë në profesion, në profesionist, sepse për ndryshe ne nuk kemi edhe obligim të përgjigjemi edhe pranë gjykatave, sepse në secilën shkresë gjykata thotë lypet mendimi profesional i punëtorit social. Edhe i psikologut, edhe qendra për punë sociale sot nuk kanë psikolog. 3-4 qendra në këtë Kosovë kanë. Prishtina nuk e ka asnjë psikolog. Edhe punëtor social nuk ka, sepse ka zyrtar shërbime sociale dhe ne po duhet të kryjmë të gjitha punët jashtë kompetencave tona. Kështu që këto janë shqetësime, po mendoj për gjithë punëtorët social në nivel Kosovë. Po kjo ndodh për shkak që nuk parashihet, për shembull me që përmendë psikologin, nuk parashihet me pas, me ligj apo nuk ka se s'ka mundësi. Pikërisht këto është problemi në rregullores së mbrëmshme, në sistematizimi i vendit punës edhe më përcaktu saktë se cilat kuadra i nevojiten në qendra për punë sociale. Po domethënë nuk është saktë. Po unë sinqerisht e kam shumë shqetësim kur folim për qendrat për punë sociale sepse janë pranë një shujtë. Qendrat për punë sociale sikur dikush e ka mision të shuaj në Kosovë, sepse nuk ka punësim stafi të ri. Stafi aktual i cili është duke punu, unë e kam bërë një analizë, kam gjerë prej nivelit Kosovës dhe dikon mosha mesatare është 55 vjetë e 4 muaj e punëtorëve të cilët punojnë në qendra për punë sociale. As një punësim i ri. Dhe dikon prej këtij numrit aktual 102 punëtorë do dalin në pension 3 vite të ardhshme.
Në qoftë se ne nuk punojmë, nuk punësojmë, kuadra punëtor 3, studenta 3, kuadra 3, sepse sot universitetet tona nuk prodhojnë kuadrat të cilat të jenë të gatshëm që të marrin me njëherë përgjegjësinë për ofrimin e shërbimeve. Ne dim cili është niveli i përgatitjes në universitetet, qoftë private, qoftë shtetërore sot, dhe ata duhet të punësohen paraprakisht edhe të kenë nën menaxhim një monitorues, i cili është me përvojë dhe pra 6 muaj dhe një vit që t'ia bartë lanë, se çfarë shikon lanë se janë lanë shumë ndihshme, varet familja, varet fëmijë, varet gjithçka aty. Me të vërtet kemi nevojë me sensibilizuar edhe më tepër këtë çështje dhe me ngrit nivelin e punëtorit social. Ne shumë herë folëm për mjekun familjar, edhe ne kemi ngrit disa herë këtë temë. Na kemi nevojë për mjekun familjar, por na kemi nevojë edhe për punëtorin social familjar. Sepse nëse kemi punëtor social familjar i cili kujdeset për disa familje, do të jetë një masë parandaluese për shumë probleme. Se ne shohim se njerëzit janë shumë pa informuar. Se çka ofron qendra për punë sociale, çka ofron organizata jo qeveritare, çka ofron ministritë relevante. Edhe shumë herë, shumë persona mesin pa marrë një shërbim në mungesë të informacionit se ku do ta bëjnë ato. Me numrin aktual, me stafin aktual punëtorëve, me të vërtetë ne funksionojmë si një lloj emergjence, vetëm ato raste të cilat vijnë ad hoc edhe nuk kem mundësi as bëjmë preventiv, as të kryjmë punën në terren me atë përkushtim sa kërkohet, e mos të folim edhe vizita në familje dhe konsultim me familjet me pasur ku janë. Po, pikërisht kjo është ai shqetësimi që unë mendoj jo vetëm për këtë temë, për çdo gjë që na rrethon jetë, gjithmonë nuk kemi orientim të duhur, fillimisht ne si qytetar, se nuk e kemi shumë informacion e saktë as ku duhet të orientohemi dhe çfarë mund të presim prej institucionit në fjalë. Për shembull, ndoshta jo të gjithë mund ta dinë çka mund të kërkojnë prej konfit ose prej sosit ose prej qendrës për punë sociale, vetëm në mungesë të informimit të saktë, domethënë që nuk kena një rregullore që mund të themi kjo na shërben për këtë, kjo për këtë, dhe shpesh i penalizojmë ose ja na shkalojmë dhe i lëmë problemet të rriten si rezultat i kësaj mosdijes tonë. Po, a dashte me të shtu diçka? Po, lidhurëm edhe me këtë që u fol, është një fakt që investimet në shërbime sociale janë minimale. Dhe kjo jo vetëm në sektorin publik, konkretisht në qendrat për punë sociale, sepse foli dhe biu nuk ka nevojë të më thonë ta përsërisem, por edhe në sektorin jo qeveritar, më thonë investimet e shtetit janë minimale. Deri tash që është të shku sistemi dhe faktikisht si Kosova që është të shku, shërbimet sociale janë të ofruar në mënyrë të kombinuar prej sektorit publik, që u tha më shumë si një lloj emergjence, do të thonë raste të cilat janë kështu në rrezik të lartë, ose edhe në rrezik të mesëm, bëhet intervenimi i menjëhershëm në ato raste, por nuk ka një proces reintegrimi, e mos flasim edhe për pjesën e parandalimit. Dhe pjesa tjetër e shërbimeve, të cilat ofrohen prej sektorit jo qeveritar, që kanë pjesën e parandalimit dhe pjesën e reintegrimit ose pjesën e rehabilitimit, por që në mungesë të fondeve dhe të një qëndrueshmërie financiare, edhe aty nuk mund të themi që kemi një reintegrim të plot tek të gjitha rastet ose tek të gjitha organizatat ose shërbime të quajmë kështu të qëndrueshme. Nëse mund ta marr si shembull, me ilustru ndoshta si një rast, një viktim shembull fëmijë, i cili viktime dhunës në familje, kalon nëpër qendër për punë sociale, fillimisht pika e parë, merr ato shërbimet emergjente, strehohet në një strehimore, dhe çfarë ndodh, strehimore do të thoni kemi pa një qëndrueshmëri financiare, aty pritet që ta marrë shërbimet e rehabilitimit, akomodimin, ushqimin, veshjen, gjitha këto shërbimet psikologjike, procesin e reintegrimit që ta filloj brenda strehimorës, dhe çfarë ndodh, ne kemi për shembull gjatë muajit shkurt mars mbyllje të strehimoreve, ku mbyllen për 2 muaj, 3 muaj, zhvendosen fëmijët prej një strehimore, dërgohen në një strehimore tjetër, ose dërgohen në strehim familjar, në një formë tjetër alternative, hapet strehimorja dhe pas 2-3 muaj, prap kthehet fëmiu në strehimorën, domethënë që ka qenë në fillim. Kjo është vërtet traumatike për fëmijët, sepse ata vetëm janë viktimë fillimisht e qoftë nga familja, nëse flasim për viktimë të dhunës familje, ose dikush tjetër. Dhe ne sistemi faktikisht po e riviktimizon atë fëmijë, pikërisht për shkak të mos përkrahjes së nevojshme financiare, qoftë të qendrave për punë sociale apo të sektorit jo qeveritar. Sepse e ceka, domethënë deri tash që është të shku sistemi, është duke bërë kombinim
të shërbimeve në mes të sektorit publik dhe sektorit jo qeveritar. Mbështetja për sektorin jo qeveritar është shumë e vogël dhe le ta themi nëse themi edhe me shifra, nëse mund të themi, jepën do më thonë mbështetje deri në 25.000 euro të quajmë për një organizatë që ofron shërbime të tilla në vit. Dhe sa është ajo e mjaftueshme? Nuk është e mjaftueshme. Në anën tjetër, donacionet nga donacionet e huaja ditës janë të ra, sepse Kosova nuk konsiderohet si një vend i krizës dhe donacionet janë duke të lëvizur në shtete tjera të cilat janë të krizës dhe ka ardhur ky lloj vakumi të qenë të kjo zbrasti që vërtet edhe ne themi që shërbimet sociale janë para një kolapsi, të quajmë kështu, dhe ditës, do të thënë janë duke shkuar më keq. Dhe po flasim për raste të cilat janë vërtet të rënda, të rrezikut të lartë, dhe nuk i përmendim fëmijët e tjerë të cilët kanë nevojë për shërbime, sepse jemi mësuar ta shohim shërbimet sociale ose qendrat sociale ose organizatat vetëm për raste të cilat ne i quajmë të rrezikut të lartë dhe të mesëm. Po në fakt, nëse e marrim mandatin e ligjit, mandatin e QPS-s ose edhe të sektorit jo qeveritar sipas ligjeve dhe të shohim qendra sociale do duhet të ishte një institucion që secili qytetar është informuar për të dhe qoftë edhe për një breng ndoshta shumë të vogël që për temë dhëtë me qenë shumë brengë e madhe, por në krahasim me raste të rrezikut, ai e ka derën hapur dhe i merr të gjitha shërbimet e nevojshme. Tani për tani kjo nuk është e mundshme me kapacitetet domethënë cilat ne i kemi, kështu që le të jetë kjo një lloj edhe thirrje edhe në krahas pjesës avancimit të ligjeve këto, jemi duke bërë shumë presion edhe tek qeveria, edhe tek komunat që investimet duhet të rriten në pjesën e shërbimeve sociale, sepse pa investime, pa rritjen e investimeve, qoftë buxhet shërbime, qoftë në rritje të stafit, qoftë në një qëndrueshmëri më të madhe për organizatat jo qeveritare që ofrojnë shërbime, ne nuk mund të kemi një situatë, domethënë më të mirë të mbrojtjes së fëmijëve. Kështu veç një fakt, para disa ditëve marrë buxhetin e Kosovës dhe kumë analizuar të gjitha të hyrat të cilat janë për gjitha qendrat për punë sociale në nivel Kosovës, përfshi institutin e shtimës, shtëpitë me bazë në komunitet anë Bankë Kosovës, shtëpinë për të moshuar në Prishtinë, organizatat jo qeveritare që fitojnë grante të cilat i përmendja dhe donjeta. Edhe në qëfëse besoni prej një buxhetit 2 miliard, sa po thuhet, sa shkruan edhe aty në librin e buxhetit, 0.03% dohen për gjitha këto institucione që i përmendëm, domethënë për gjitha grupet e rrezikume, për fëmijë, për nënave të ushqyese, për viktima ndryshme, për persona me rregullimet mendore. Pra, mundna me pas se cili është kvaliteti ose niveli i ofrimit të shërbimit. Ose sa i kushtohet rrezik. S'kemi mri me do as 0.3%, po 0.03%. Që është një shifër qesharake, ajo që po flasim ne. Dhe ne shumë herë kemi lobu që spaku për këtij grantit specifik, i cili dohet prej qeverisë në komuna, të jetë një shifër dikon rreth 6% ndarje për shërbimet sociale. Edhe unë siguroj që nëse i çdo ajo shifra prej 6% për shërbimet sociale, për gjitha shërbimet sociale në nivel komune, përfshi edhe strehimin social edhe gjitha llojet e shërbimeve, kontraktimin e shërbimeve me organizatat partnere, organizatat jo qeveritare, nuk kishim i pas ndoshta këto probleme. Problemet nuk mund të zhduken kurrë gjitha, mirë po këto do të ishin shumë pavrejshme. Edhe sot kishim me bisedu këtë diçka ndryshe, për një integrim që ndryshëm, për diçka shumë më të avancuar. Pikërisht për këta dishta me thonë, derisa ne ende, dhe me thonë, vitit 2018 dhe ditën e familjes, e shënojmë duke folur për përmirësimin, plotësimin, ndryshimin e ligjit, në botë kanë shumë tema më kreative për të biseduar pikërisht për ditën e familjes. Normal, pra dita e familjes është e rëndësishme kudo, po ne në stori kemi përzgjedh disa prej vendeve për cilat që shtet dhe ti këto nuk janë probleme, sepse tashmë ligjet veç janë të rregulluara prej vitesh ndoshta dhe cilat janë vendet model ku këto janë problemet më të vogla e si shënohet dita e familjes, atje e shohim. Pesëm 10 maj është dita ndërkombëtare e familjes. Kjo ditë njihet në botë që nga vitin 1993, kur u solli rezoluta për shënimin e ditës së familjes. Familja si shtyllë e çdo shoqërie mbrohet nga Kombet e Bashkuara në Deklaratën Universale të Drejtave të Njerëzit.
Kjo ditë simbolizon anën bambotës për krahjen e vlerave dhe rëndësinë e familjes në shoqëri. Institucionet shtetërore dhe organizatat e larmishme e përkujtojnë këtë ditë me programe dhe koncerte të ndryshme. Norvegjia mbetet njëri prej vendeve më të mira për të rritur një familje të shëndosh. Pushimi leonis dhe pagesa 80% bën që nënat për 80 javë të kenë mundësi të rinë me të vegjlit e tyre, kështu duke u ndjerë të sigurta në shtëpi për fazën më kritike për to. E Suedia gjithashtu është një shtet i cili familjen dhe mirëqenjen e saj e ka primare. Brenda vitit, 2 prindërit mund ta marrin nga 2 muaj pushim në raste të veçanta kur fëmijët kanë nevojë për kujdes shtesë. Danimarka kryeson listën e vendeve më të përshtatshme për të rritur fëmijë. Pagesat e rregullta, sigurimi shëndetësor e edukimi i mirëfillt bën që familjet të mos kenë shumë probleme, kështu duke ju ofruar të gjitha kushtet e përshtatshme për një jetë shumë të mirë. E në anën tjetër, secili vend në ditën botërore të familjes e shënon me kampanje të ndryshme. Këtë vit, njëra ndërtoi dedikohet adoptimit, ku sipas kësaj kampanje, secili fëmijë meriton të rritet në një familje e për këtë arsye, mos bleni gjëra të panevojshme, por adoptoni një fëmijë dhe kjo do t'ju lumturojë edhe juve e edhe atë. Jemi në pjesën e fundit së bashku me emisionin Familja ime. Faleminderit shumë që jeni ende me ne. Faleminderit shumë që gjithmonë na shkruani, ne jemi të gatshëm gjithmonë të trajtojmë temat që juve ju interesojnë. Pra sot jemi duke folur për ditën e familjes dhe rolin e familjes në përgjithësi. Jemi ndalur si shumë minuta tek ligji, me që e meriton të ndalemi edhe më shumë kohë derisa diçka pozitive të ndodh, edhe pse nuk kemi mësuar që në emisionin Familja ime të jemi kaq pesimist, megjithatë realiteti është realitet dhe ne nuk mund ta ndryshojmë derisa të ndryshohet nga njerëz kompetent të kësaj fushe. Sot fshatrat përveç asaj që folën drejt me tani, rëndësi të madhe i kushtojnë edhe fuqizimit të familjes. Po, saktë. Sot fshatrat e fëmijëve janë si pjesë përbërëse programet veta e ka të programin e fuqizimit të familjes, ku si program ofrojmë shërbime në 4 lokacione në rrethim të Shtunës, domethënë në kodrin e timave Matiçan, në fushë Kosovë dhe Graçanic, domethënë ofrojmë shërbime edhe për komunitetin e Rom, edhe komunitetet tjera që jetojnë në fushë Kosovë, edhe në Graçanic për komunitetin serb. Fokusi i këtij programi është që ta fuqizojmë një familje e cila është në prag të shpërbërjes ose e cila është në prag të ndarjes, domethënë roli kryesor është roli i parandalimit, që në këto familje që janë në krizë mos të vijë deri te ndarja, edhe në këtë rast domethënë të rrezikohet fëmija që është qatë familje dhe tjetë pa ndonjë përkujdes prindor. Si e tillë, programi është dizajnuar në atë mënyrë që familjet më u fuqizu edhe në aspektin e fuqizimit ekonomik, domethënë në ngritjen e shkallësive, qoftë për punësim, qoftë për vetë punësim. Edhe që përmenda, domethënë për momentin e kemi dikun një numër që ofrojmë 650 fëmijë vetëm që janë pjesë e këtyre programeve. Domethënë është një numër shumë i madh, janë dykon 165 familje që janë pjesë e këtyre programeve. Ka shumë për të punuar në këtë aspekt. Ne kemi diskutuar edhe në emisionet kaluara për rëndësinë dhe fuqizimin e familjes, sidomos edhe me zotrin Mujkën shumë shpesh kemi diskutuar edhe këtë tema të tilla, fatkeqësisht është në rritje, sidomos numri i divorceve, dhe tha në fillim edhe zotri Mujkën. Rëndësia e familjes të ndalemi në fund një mesazh për gjitha familjet, sepse e tha, jo që po tingëllojmë pesimist, por kemi ndryshime dhe lohatje jo shumë pozitive, ndoshta edhe në qëndrimin dhe bashkimin e familjes. Ne ndoshta e shprehëm një lloj jo pesimizmi, po realizmi, se po thash nuk është. Mirë, po realiteti është këtë diçka edhe pak më ndryshe, sepse unë fillimisht kisha falendëruar gjithë stafin i cili punon në përkeq janë për punë sociale, veçanërisht atë Prishtinës ku ne punoj çdo ditë me ta, sepse e kryeni punë profesionale me një përkushtim maksimal, edhe nëse i përmendëm që kemi 3000 raste dhe ndoshta gjatë ton vitit kemi 3-4 ankesa, edhe ato të bazuar kryesisht në disa vendime gjykatave, po ku ta dione,
kryet një punë me të vërtet madhështore dhe jem shumë mirë njohës ndaj gjithë atyre klientët të cilët dalin duke na falendëruar për punën, për ato që ke mundësi, sepse ata po e shohin se cilat janë kapacitetet tona. Kështu që është një punë profesionale përkushtuar në maksimum duke u ofruar. Ndoshta krejt për fund në si mesazh prej me kish më qenë ndoshta më shpreh disa herë atë faktor që po ndikojnë te familjet tona e që shpesh po janë shkalojmë janë ndoshta 2-3 kryesore. Interneti, rrjetet sociale, si burim i gjitha të këqijave, serialet të cilat me të vërtet veç kanë banalizu dhe debatet. Edhe sënë që shikojmë prej orës 7, 6-7, pas dite, në asë një prej medjave nuk kemi një program familjar, për jashtu ndashta TikTok aty në njërë, nuk kemi një emision që edhe ashtu nuk zënë hapsin, edhe kemi tonë kuhën debatet të cilat duhet janë banale, politike, të cilat veç ngulitin urrejtjen në mesin e familjarve, në mesin e fëmijëve tonë, dhe nuk shohim diçka konkrete, në një emision i cili kish me afirmu ose kish me propagandu ma shumë familjen, zhvillimin e familjes edhe me pasë ku është roli familjes. Tek e fundit gjithçka do të mbetet mbrana familjes dhe ne do të jemi ata të cilët do ta mbajmë këtë shoqëni. Politika vjen e shkon edhe është mirë ndoshta, mirë po e di që emisionet sidomos jo vetëm këto private, por edhe publiket kanë shikueshmërinë apo përfitimin apo klikimet më shumë në ato debate, mirë po do të vjen një kohë shumë shpejt kur me të vërtet këtë do të avurrejmë ndoshta politikën edhe do të kthejmë familjes sepse peshqohem, i cili është sot konflikti mbrana gjeneratave. Nuk po folëm mbrana një kulmi, mbrana një shtëpi kemi 3 gjenerata, të cilat asesi nuk bajnë me veti, asesi nuk mund të koordinohen me punën dhe me aktivitetet e tyre. Prandaj që kishim bërë pak më shumë emisione, do t'i kishim bërë dhe për afrimin mbrana familjes, e pastaj është zhënuar edhe komunitet, edhe nëpër mjedise ndryshme, edhe të shtylla me lartë atje të kështeti. Po mbjen pak më lëvduve që emision që promovon drejtën edhe rolin e familjes si familja ime, ki fjallin, me siguri. Familja ime është para dite, ku është një për emisioneve mas shikume. Mirë po për kote, për mramje, po folim, kur me të vërtet televizioni ka ose futbol, ose debat politik. Pak, shaka. Jo, me që lëvdova vetën, tash po të lëvdojë ty, e përmende stafin që bëjë një punë të mire, po asë një familje nuk është ka që sukseshme nëse nuk e ka kërë familjare në udhëhec mirë, kështu që edhe ju po bëni një punë shumë mirë, prandaj edhe stafi po punojnë shumë mirë. Do njetë e di që sa me ta dhënë ty fjallën gjithmonë një diçka për fëmijët në mbrojtjen e tyre, sepse aty është mangësia dhe fokusi më i madh. Po me qenë se dhe bio foli për pjesën e familjes, unë burimi e cike edhe për qendrën, të më thënë këshilluse që e kanë, për fuqizimin e familjes, ndoshta veç 2 mesazhe të shkurta për fund, gjithë ata që ka nevojë, të më thënë, për të këshilluar ose për të marrë shërbime për parandalim të ndarjes së familjes, faktikisht ose ndarjes së prindërve me fëmijët, që kjo është, të më thënë, më e rëndë, e kanë rastin, të më thënë, që të shkojnë tek soshatrat e fëmijëve dhe të marrin gjitha shërbimet e nevojshme, dhe në anën tjetër për fëmijët pa për kujdes prindëror, të cilët mbesim, ne e dim që forma më e mirë e mbrojtjes është strehimi familjar, familje strehuese, kështu që edhe një thirrje për gjitha familjet të cilat mund të bëhen familje strehuese për të përkujdesur për një fëmijë që është pa përkujdes prindëror, për të ofruar gjithë ngrohtësinë dhe kujdesin për fëmijët, mund të lajmërohen tek qendrat për punë sociale, të më thonë, varësisht prej komunës në të cilën janë, sepse vërtet ka nevojë për familje strehuese, kemi nevojë për familje strehuese, të më thonë, të mira, cilësore, dhe për të mbrojtur pra fëmijët pa përkujdes prindëror. Që këto 2 mesazhe, një për shërbimet që mund t'i marrë në kuadër të soshatrat e fëmijëve dhe për familjet e reja strehuese për fëmijët pa përkujdes prindëror. Faleminderit shumë do njetë për këtë punën që bën gjatë gjithë vitit. Unë e thash që të 3 mysafirë që kam janë persona dhe staf i vendeve të punës që bëjnë shumë gjatë gjithë vitit. Dhe nuk është vetëm kjo ditë, po ne morëm si simbol ditën e familjes sot për të folur për një punë që ata e bëjnë gjatë ton vitit me punëtoritë të ndryshme dhe aktivitete. Faleminderit shumë për prezencën tuaj. Patëm kënaqësinë, me siguri do të shihemi me tema tjera. Unë shpresoj që mos zgjas shumë edhe të flasim për ligjen e ri të gjithë kësaj që e biseduam sot. Faleminderit edhe juve miq, të rinë takimin tonë të ardhshëm, mirëmbëjtje.